Jam një motër muslimane, bashorti fal vetëm xhuman, po për arsye punë e ka ndërprerë edhe të xhuman. A lejohet që të hahet mishi që ai ka tërur me bismillah duke qenë se nuk fal asnjë namaz tashmë? Allahu musta'an. Ky është një shembull se si njeriu, domethënë, kthehet ose zbrapset nga imani dhe besimi i tij. Muslimani nuk duhet ta diskutoj çështën e namazit, nuk duhet ta diskutoj. Çfarë kushton një musliman që kur çohet në pikë mëngjesit për shkon punë të falë namaz? Çfarë kushton një musliman që kur tjetë parë se me ranë në gjumë, i ka marru gjitha punë të veta, të fali në masë, çfarë kushton? A i më gjesit merë 4 minuta, ky i darkës merë 6 minuta. Pra, o vlezën dhe motra nuk ka arsye për muslimanin që mos të fali në masë. Ky zotnia në fjalë pas ka pas gjuman, unë bajte për gjumaje. Tani që ka punë, ka lënë dhe gjuman, dhe ka drejt motra muslimanin që pitora, a atë mishi këti apo jo? Vallaj, unë nuk e di, dhe më thënë, por them, nëse e kalën gjuman dhe sfalet sepse e mohon, këj quët i dalë për e feje dhe nuk hajt mishi i ti. Ama në qofë se nuk e falë, duke e pranu që namaz është obligim dhe detyr, ama agjeron Ramazanin për shemun. Atëherë, mishi i ti hajt, po me këti motër duhet me i bo shumë dua Zotit, që Zotit a uzojnë namaz, po edhe duhet me bo se bepet që burë jëtë të filloj namazin, sepse se di se qarë mbetet më ke njëri ju, po pati probleme dhe me namazin e ti. Njëri ju mund të ketë shumë probleme një jetë, po s'duhet të ketë probleme me namazin e ti. Muslimani nuk duhet të ketë probleme me namazin e ti. Muslimani nuk duhet bëjë lafe me namazin e ti. Sepse i bjerë si kur ky, dhe më thënë, gjënë më të rëndësishme që ka islami, mas shahadetit e ka me, nuk e di, dhe më thënë, është e pa imaginushme si situatë. Po Zotë e uzoft, Allah e uzoft, e ndoshtë a shërben kjo përgjigja ime, kur t'ja paraqesi motra, burit vetë që ajtë këthjelohet, të pendohet e të këthehet namazit.